Vendet e Ballkanit Perëndimor janë relativisht të reja në përdorimin e shërbimeve elektronike, por ka konsensus se procesi i digitalizimit është rruga që duhet të ndjekin. Kjo për faktin se ky shërbim është i dobishëm për qytetarët dhe ekonominë, por edhe për shkak të lidhjes së qartë me zhvillimit ekonomik dhe transformimit dixhital. Kështu tha gjatë diskutimit mbi temën Transformimi dixhital, shërbime më të mira për qytetarët dhe bizneset në konferencën Core Days. Në këtë debat të kësaj konference të mbajtur në Dubrovnik të Kroacisë, pjesëmarrës ishin nga Maqedonia e Veriut, Serbia e Bosnia dhe Hercegovina, ndërsa nga Kosova mori pjesë në kryetari i komunës së Prishtinës, Alban Zogaj. Edhe unë aty prezentova kryesisht projektet që po implementon qyteti i Prishtinës, kryeqyteti në këtë mandat. Ne kemi fitu mandatin me një prej premtimeve kryesore që do ta kthejmë Prishtinën në një qytet smart, bile e kemi quajtur në atë kohë dhe smart Prishtina, pra Prishtina e mençur, ku të gjitha shërbimet që i ofron komuna e Prishtinës do të jenë shërbime të digitalizuara. Pra qytetari i Prishtinës nuk ka nevojë me ardhur me prit në rende të gjata para komunës Prishtinës për të marrë një dokument të thjeshtë, por atë dokument do ta merr në formë digjitale, në formë online, ku e printon në shtëpinë e vet apo përmes atyre e-kiosqeve e kështu me radhë. Kjo është vetëm faza e parë, por ne po hyjmë tani në projekte edhe shumë më të mëdha që lidhen me smart city-n, për shembull, tani veç se po hyjmë në ato që po quajmë shëndetësia, ku të gjitha qendrat e mjekësisë familjare në Prishtinë do të jenë të digitalizuara, ku pacientët e kanë historikun e vet. Pacienti shkon në QMF, nuk ka nevojë me u kthy në histori edhe me i përdor librat e vjetër për ditë se çfarë historie ka një pacient, por atë do ta ketë krejtësisht online. Kjo e liron edhe punën e mjekëve, kjo e bën edhe më të lehtë qasjen në këto shërbime, por e bën edhe më të saktë, shumë më të sigurt. Pastaj po hyjmë edhe në projekte tjera që lidhen me kamerat dhe me senzorët. Prishtina do të ketë kamerat e veta që rrisin sigurinë e qytetit, por gjithashtu ato kamera do të mbledhin të dhëna për administratën në mënyrë që edhe ne ta kemi vendimarrjen më të lehtë. Pra të dhëna që lidhen me trafikun, të dhëna që lidhen me transportin urban e publik, të dhëna që lidhen me zhurmën dhe me ndotjen e ajrit e kështu me radhë. Cilat janë sfidat për me implementu këto projekte? Se nuk është vetëm kosto financiare, po edhe implementimi i tyre. Cilat do të jenë, mendoni që sfidat kryesore? Me ju thonë të drejtën, tani kohëve të fundit kostoja financiare më nuk është një prej sfidave kryesore, sidomos këto projekte, sepse disa prej këtyre projekteve nuk kanë kosto të lartë financiare. Një prej sfidave të mëdha që ne kemi vazhdimisht është që secili ndryshim është i vështirë dhe kërkon komunikim afatgjatë, kërkon edhe mirëmbajtje të sistemit. Andaj ne do të fokusohemi shumë që të kemi ata që quhet ndryshimi i sjelljes, apo në anglisht behavior change, sepse pa e ndryshuar edhe qytetarët sjelljen, pa e ditë që ekzistojnë shërbime të tilla dhe platforma të tilla, ne ato mbesin aty, mbesin në sirtar. Duhet të shfrytëzohen për të pas benefite. Absolutisht. Ideja është të shfrytëzojmë sa më shumë që është e mundur, të komunikojmë, sepse njerëzit duhet me ditë që ato janë aty. Edhe mandej të mirëmbajmë për arsye se nëse veç i ndërtojmë e nuk i mirëmbajmë, ato do të prishin ato sisteme mas një kohë shumë shkurtër. Kështu që ne fokusin e kemi në ndërtim të këtyre sistemeve, po pastaj edhe mirëmbajtje, komunikim në mënyrë që qytetarët me i shfrytëzu. Përndryshe, edhe Prishtina apo edhe Kosova, veç se ka një penetrim të jashtëzakonshëm të internetit. Gati 100% më të lartë në rajon, 100% e familjeve kosovare, 100% e familjeve në qytetin e Prishtinës kanë qasjen internet. E unë shpesh po e them, kjo nuk është te rasti i ujit, nuk është te rasti i kanalizimit, por është te rasti i internetit. Pra sot nuk ka familje në Prishtinë që nuk ka qasjen internet. Do thotë, logjistika thua se është prezente, vetëm duhet të mes të saj një optimist që gjatë mandatit ju do të implementohen këto projekte. Jam shumë optimist sepse po e shoh kërkesën që vjen prej qytetarëve. Kur ka një kërkesë dhe një presion kaq të madh prej qytetarëve, atëherë edhe administrata reagon dhe ne do të reagojmë edhe veç se kemi filluar me reagu. Qytetarët sot shumica e tyre përdorin telefonat e mençur dhe çfarëdo që është në telefon është aty në fakt. Nëse s'është në telefonin ton, mobil nuk ekziston. Kështu që ne kemi këtë qasje. Bateria? Do të me mbush. Ne kemi këtë qasje.
ta bëjmë të lehtë administratën që njerëzit me pas në telefonin e tyre. Drejtoresha e programit të Nallasit, Jelena Janevska, theksoi se qytetet inteligjente janë e ardhmja, siç vërtetohet nga analiza e ndikimit të Covidit, e cila tregoi se digitalizimi ishte mjeti kryesor për të përballur me krizën që ndodhi. You were just a member of the panel on digital transformation. How digital is Southeast Europe in terms of local municipalities? If we judge about the numbers of our regional decentralization observatory and the smart cities index, not very much. On a scale from 1 to 5, Southeast Europe ranks with 2 and Western Balkans with 1.8. The good news is that this index was done in 2019 before corona pandemics, and things dramatically changed. Digitalization was rapidized, intensified during this period, crisis, and also to increase the portfolio of services for citizens, and also provide the traditional services, but in a different way, considering all the lockdowns and limitations of movement and the pressure on the health system, social services, etc. So we have witnessed many good examples, and we are currently with our working group on digitalization working on the new indicators, and I believe that the numbers will be improved. What is important is that there is a lot of room for improvement, and we have to mobilize all our resources in order to reach there, in order to follow the European countries. As you know, Nallas is a mix of the whole region. We have EU accession countries, but also EU members who are guiding this process. So we expect that by following them and following our front runners, the cities of the region that have advanced the most, mostly capital cities, that all the rest can move in a positive direction. You said mobilizing resources. Digital transformation costs. Actually, it costs a lot. Is there a willingness to invest from the local authorities in these processes? Because initial investment, usually it's high, but long-term cost reduction, it outweighs the benefits of investment. Is this the obstacle, like to, let's say, advocate to local governments and show them the benefits of this investment? Most of the local governments are aware what smart city is, what open city is, and they are willing to progress. What is lacking are the capacities and the resources. I mentioned during the panel that the fiscal decentralization, the fiscal autonomy of local governments is unfortunately declining. We are measuring fiscal decentralization every year, and the resources for local governments are shrinking. So they are not able to implement their core competencies. They are not able to reconstruct the traditional old infrastructure, not to mention investments in smart cities, which are very expensive. Actually, one of the critics of the smart city concept, some of the theorists call it utopia, because it's very broad in all segments of life, and it's one of the biggest critics is that it is expensive. The initial investment is expensive. So with these limited resources, the awareness is there, but we need the support from all levels of governance in order to enable local authorities to be able to step in. They are doing piloting steps. Not everything costs a lot of money, but for systematic inclusion of smart cities and implementation in all segments, because smart cities are smart governments, smart people, smart environments, smart economy, if you wish. These are multiple investments in different sectors which require multi-level governance and support from all levels of government. So we are looking forward to see a more coordinated approach at national level, and also learning from each other at regional level in order to reach there. Otherwise, it would be very difficult. Përndryshe, sipas hulumtimeve të bëra, tranzicioni digjital sjell avantazhe për qytetarët, pasi ata janë në gjendje të gëzojnë qasje më të sigurt në internet, në dhëna, në përmbajtje online dhe në shërbime. Me pak fjalë, jeta e përditshme e qytetarëve përmirësohet përmes përdorimit të teknologjive. Derisa bizneset, veçanërisht ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, fuqizohen nga mjetet digjitale për të startuar dhe për të zhvilluar e avancuar tutje.